Falter atë larg shonë se ti shtratu për sonin zemrë. Jo. Kur se bëjmë se me buaj. Jo, se kësha fal. Mushe mam. Se gru në ki gjithësha, familje gjithësha. Kur të vendohet se më martu, duhet shumë e menu. Se me qëto kime që jetë. Një sot mu martu, nesë mu ndo, se kërë po bojnë. Na e nga kryu prej dikujna. Nga ka dhonë diko shjetë, se edhe nga mësë me kryu familje. Përshëndetja. Si jeni? Mirë t'ja. Si po kaloni? Mirë. Pre kajtë përna vini? Pre Gjakove. Pre Gjakovës. Jeni bashkë? Bashkë. Përshëndetet për jube. Kajtë një mësë vete? Nona. Ashtë kjo nona? Po. Super. Ju, Zoj, keni fmi? Sa fmi keni kret? Pes. Pes mi, mashallah. Keni djemë, vajza? Kam nipë a mesa, që ta kam nipë, nipin ma dvoglin. A nipin ma dvoglin, ku ke bo dhe gjyshe? Po, gjyshe. Edhe vjeher jo bo? Tanat. Tanat. A ndryvan, ju e ta sheni martuar? Po. Sa e vizitoni shpesh nane? Ma shumë të njane, se të vure. Se e more ashtu, ma shumë. Këtë e bjerën ma nga. Po. A ndryvan, basi që të martuar vajzat, a ndryshojnë pak me, dhe më thënë, të shkuaret familjes pak ma ndryshojnë? Normale, ajo është normale, gjithë shka ndryshon, ndryshon jetë atë ratë që në gjallë të shkollë. Por në atë rajat mas të kena problem, tash po më nohë me najtë njëjtë. A më dëmën, sa të më gënë ajo kohë kur ki qenë, dhe më thënë, pa obligime, pa martu në gërë? Shumë, shumë. Po, mirë është ta petë, s'pa në kohë. A është ke ju da ma e mirë jetës që e keni pas të kalumën apo tash? Edhe tash o mirë, ma mirë tash. Qika se kishtë menduar jetën? Pa familje, pa rrath të ngusht, familje o gjithë shka. Qëta me dhimi e ke për ata persona që ka dalë? Deklaratat shumë taj, këndi gjumë e siguri, janë këtura publike shumë, thonë, fëmija nuk është obligim, po edhe pa kriju familjen, nuk ka lidhje. Se kështë me duar jetë të ti? Jo, kërë krejesh familje, është ndjenja ma mira, edhe na e nga kriju prej dikujna, nga ka dhonë diko shjetë, pëse edhe nga mësë me kriju familje. Ata njerës, qëfar mendimi ki për ata që nuk planifikojnë të kenë familje? Është zgjedhja aty në, zgjedhën, po. Se cili e zgjedhë drejtën e vetë, jetën e vetë, planin e vetë. Kër jetë të planet e drejtët, sa kajnë gratë drejtët, sot? Me njësë prej vetët, kësha shku barabartë, amo tash në vartë dhe për persona, përsa jepin drejta grusë. Po, ma shumë me shanis për asojnë asë e fenot me jep drejta vetit. Jo me prit dikush me jep urdhën, me studis shme thonë, ma shkort. E prit për burat jënë shumë, e? Për burat pa shumë. Po, sot jënë të rol, a mu kanë me talo, në atë kohën për para. Ja, ki drejta e shumë, prit burit. Po, gjithë shka. Shatë kom qe, baj, nuk ma prish për kur gjo. Jo. A je gjeloz e kështu? Në raport me burit. Edhe po edhe jo. Që ka gjelozon ma shumë? Aj... Sdi... Në ashtë në komunikim me femna ma shumë. Nese shodhë dhe shka që sënë regull. Po jo, nuk ka posë atë rrasë, se kom posë alo. Po i sholë asë nuk e provojmë se nga femna të sua femën që sa gjeloze. Po, mirë. Që falë të ratin larkë shokë nëse të kishtë ratu për sonë i zemë? Jo. Kur se bëjmë se me buaj, jo, se kësha falë. Duhet falur të ratia? Jo, kur. Aj që e bë një herë, e bë një qënë herë, kështë që e s'falet. Kusht të ratojnë ma shumë, burat apo femrat? Ta që ja ka njësë dhe femrat shumë, po burat ma shumë halja. Kështë e burat ma shumë burat? Burat e kanë postën a herët. Që atë burat me dikon për të ratojnë? Me femra? Të ratojnë, pëse jo. Për të ratojnë, me femra jo që të ratojnë. Dhe ba të e në femë, në që ashtot, njëjtë në pozitje, në dipar. Shtu, a i kontrolon telefonin në pasfort të kajet? Se ko me pasfort heq. A se kompit? Jo. E len në free, ma një. A e kilat i këtu? Njëjtë i kena, dhët. A i kontrolon i pas? Si na shumë që kontrolojnë, s'kena nevoj. E njo një një tjetën. Si pas të ja, do të me ndonë logari i pasfortit? Ne jo. Logari jo, amë me pas një farë komunikimit mirë, një farë mirë qenjën e me zveti është shumë mirë. Mi të regu për gjithë shka delë, se dhe shka është respekt, e jo logari. Nuk e logari ti si në formë të logaris, po respekt, është respekt për një një tjetërën. Për të respekt, jo dashnija mama dhe krejtësanat. Qa quen respekt?
mes një grua dhe një burri. Dashnia, respektet tonë atë janë me në venë. Sa më tonë për ato gra që nuk respektojnë për i burrave? Qa i kështë e tonë për i burrave? Oh, mu shë e mamë. Se gru në ki gjithë shra, familje gjithë shra. Kur të vendohet së më martu, duhet shumë e menu. Se me qëto kime që jetë, një sot mu martu, nesë mu ndo, se kërë po bojnë, thash. Po, i shola veç, ajtë se martuot me në një gatë, kanë jetë lumë të retënat. Po, grave në fund, të frabisa që i kështë e dojnë? Gradish bojt fort, ha, por në një shumë për vetën e ju, i kërëjoni familje, jetën i të lumë të ra, së di mo. Respektoni dy partë familjet, se për një familje e shku dykon, edhe njëjtë, për mu e njëjtë, si familja burët, si e nënë, si krejt njëjtë i du, i respektoj të natë. Falem dhe shumë, falem dhe shumë për kontë. Falem dhe shumë edhe për i teje.